Të gjitha falendrimet lëvdatat janë për Allahun Gjeleshanuhu, kryusit dhe sundusit të gjdo gjeje, vetëm Allahun e falendrojmë dhe vetëm nga Allahun, dim falje, mbështetje duhet kërkojmë e paqen dhe mëshirë Allahut, qobi profetin tonë të dashur Muhammed Mustafa a.s. Bi familjen ti, shokët e ti dhe mbi të gjitha ata të cilat njekën dhe zbatojnë rrugën e ti dhe në ditën e fundit. Të nderuar besimtar, në këtë hytbe të kësaj xhumaje, do të flasim mbi një temë shumë të rëndësishme, dhe aja është dituria. Çfarë vendi zën dituria në botën islame? Si vlerësojnë muslimanët diturinë, arsimimin? Kjo është temë e cila duhet t'i kushtojmë vëmendje çdo musliman dhe të gjithë njerëzit në përgjithësi. Islami e vlerëson diturinë si një ndër gjërat më primare, më esenciale, më të rëndësishme për çdo musliman. Islami nxit vazhdimisht njerëzimin që të arsimohet dhe të bëhet i ditur. Njeriu pa dituri nuk arrin dot të ketë jetë të mirë e të shëndetshme. E jeta e mirë dhe e shëndetshme arrihet vetëm atëherë kur njeriu e adhuron Allahun ashtu siç duhet. Po kush adhuron Allahun ashtu siç duhet? I dituni apo i padituni? Normalisht ai i cili ka dituni, ai i cili ka devotshmëri, ai i cili ka besim në Allahun xhaleshanuhu. E pra Allahu xhaleshanuhu në Kur'an shet bekat na përmend neve diturin disa herë. Dituria është ajo gjë e cila e zhvillon njeriun, qoftë nga aspekti besimin ndaj Allahu xhaleshanuhu, po qoftë edhe në aspektin e përmirësimit të jetesës. Prandaj, dituria është ajo gjëja e cila e ngren njerëzimin në vlerat të larta, e ngren njerëzimin në atë vend ku ai duhet me ken. Një njeriu me i dashtun të Allahu xhaleshanuhu, siç e dini, ka qenë profeti Muhammed alayhi salam. Njeriu më i dashtun të Allahu xhaleshanuhu, profeti Muhammed alayhi salam. Po pse profeti Muhammed alayhi salam ka qenë njeriu më i dashur tek Allahu xhaleshanuhu? Sa ai ishte i fort? Sa ai ishte i bukur? Jo, absolutisht jo. Por sepse ai ishte njeriu më i devotshëm radhëpar dhe njeriu më i ditur. Pra kishte dy tipare, devotshmërinë ndaj Allahu xhaleshanuhu dhe shkallën e diturisë. Të dy tipare muslimanët duhet t'i kenë në vëmendjen e tyre çdo ditë. Pra të jenë të devotshëm ndaj Allahu xhaleshanuhu dhe të jenë të ditur. Të kemi parasysh faktin se Allahu i madhurua shpallin e parë të cilin ja ka sjell profetit Muhammed a.s. është mbi diturin. Bismillahirrahmanirrahim, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allahu i madhuruar në Kur'an e Shebegat thot, lexo me emrin e Zotit tënd i cili krijoi çdo gjë. Në surën Alaq e përmend Allahu xhaleshanuhu këtë. Për Allahu i madhuruar, profetit Muhammed a.s. udhëzimin e parë, këshillën e parë që ja ka sjell, është të lexoj, të arsimohet, të bëhet i ditur. E në fakt, profeti Muhammed a.s. këtë gjë e ka zbatu në mënyrë korrekte. Tërgohet se njëherë, profeti Muhammed a.s. është pyetur se cila është gjëja e parë të cilin Allahu xhaleshanuhu ka kriju. Cila është e gjëja e parë të cilin Allahu xhaleshanuhu ka kriju? E profeti Muhammed a.s. i ka thënë gjëja e parë të cilin Allahu xhaleshanuhu ka kriju është shkrusi. Pra penda, kalem, e përmend profeti Muhammed a.s. shkrusi. A ka mërkulli më të madhe se sa njeriu të ketë diturinë e shkrimit, me të cilën njeriu ruan gjërat, diturinë, ilaçet, shërimet, kurat të ndryshme, udhëzimin e jetës, si do të zhvillohet njerëzimi, tregtia dhe të tjerë. Prandaj profeti Muhammed alayhi salam na tregon neve se ditunia është ajo gjatë e cila të bën ty mua afru me Allahun xhaleshanuhu.
Se normalisht, një njëri I dishëm e besën Allahun, e adhërën Allahun më shumë se sa I cili nuk është I dishëm. Dietari është afër Allahu Gjeleshanu. Profeti Muhammed a.s. thot, a I cili del në rrugën e dijes për të u bo I ditun, pra del në rrugën e arsimit, shkon për të arsimu, Allahu Gjeleshanu do t'ja lërcoj jo vetëm rrugën, por nëse vazhdon të bëhet I arsimum, të bëhet I ditun, dhe në momentet e fundit jetës vetë, Allahu Gjeleshanu do t'a baj prej banorëve gjennetit një, sigurisht, nëse ai nuk I ka bë shirk Allahu Gjeleshanu. Po ashtu, njërzimi, Allahu Gjeleshanu I ka dhanë ditunit të caktume në Kur'an, pra nëse ne dënë me kënë të ditun, duhet ta studiojmë Kur'anin, jo vetëm ta besojmë, por edhe ta studiojmë Kur'anin e madhëruar. Një studim thuhet se ka tregu se njerëzimi përdor vetëm rreth 1% apo deri në 2% të trurit, pra gjithë kapacitetin e trurit e përdor deri në 1 apo 2%. Si shikohet për pjesa më dërmuese e tij, e trurit nuk përdoret. Ama me këtë përqindje kaq të vogël na kemi arrit të zhvillojmë kushtet e jetesës, kemi arrit të zhvillojmë ditunin në shkenca të ndryshme. Pra dija është ai moment të cilin Allahu Xhaleshanuhu e përmend Kur'an për faktin se me ditunin njerëzimi I afrohet Allahu Xhaleshanuhu dhe përmison jetën, kushtet e jetës. Është për të ardhur keq kur shikon disa persona të cilët nuk arsimohen, nuk I qasen arsimit, nuk I qasen diturisë. Për më tepër, ka nga ato tipat të cilët ndalojnë edhe gratë të arsimohen. Kush janë ato tipa? Kush janë ato njerëz të cilët e bojnë këtë veprim? Këto jo vetëm që janë kuna njerëzimit, të janë edhe kuna Kur'anit manushëm. Të janë kuna edhe islamit. Islami, fjallën e parë, shpallën e parë, si ka sjell njerëzimit, profetit Muhammed a.s. është ditunia, është arsimimi. E këto në anin tjetër, nuk I qasin ditunis, nuk I qasin arsimimit. Pra ma te për ndalojnë, gratë për të arsimu. Pra këto janë thjesht disa ignorant, të cilët janë të paditun dhe kesh përdorin falturët të ndryshme, podjumet të ndryshme, duke stisun, duke shpif, pra të gjërat të cilat janë, jo vetëm kune njërzim, si stash pak më parë, por janë edhe kune Kuranit, janë kune edhe të Islamit. Këto njërz, a nuk e din sa Allahu Gjeleshanu hu fjallin dituni, apo I dishem, e përmen disa herë në Kuran, për shemull ne marim fjallin dije, Allahu Gjeleshanu hu në Kuran në shendet bekat, e përmen fjallin dije, bi 370 sa herë. Fjallin dije e përmen Allah në Kuran. E ka, në krah tjetër, këto I nuk I qasin arsimit. Pra ne du të punojm shumë që të arsimohemi edhe të jemi për njerëzve më arsim, të jemi për njerëzve të dishëm, dhe kjo dije të mos ndaloj se të zanën I asni herë. Kujtoni këto, profetin Adem a.s. Allahu Gjeleshanuhu I mësoj Ademit a.s. disa qeshtet të cilat me lekta Allahu nuk I dinin. Kur Allahu Gjeleshanuhu pyti me lekta Allahu Gjeleshanuhu ju boni një pytje, me lekta Allahu Gjeleshanuhu nuk I dinin, e Ademi a.s. e ka dit. Pranaj, Ademi a.s. u vendos në shkallën e lartë të dijes. Ashtu do të me kanë njërzimi, ashtu do të me kanë edhe muslimani. Po kujtoni këtu profetin Jusuf a.s. I cili u sporvu me shumë gjëra, por aja rritin shkallën e lartë të gjykimit në përmjet dijes. Kujtojmë këtu Davudin a.s. Sulejmanin a.s. të cilët në përmjet dijes arritin të përpunojnë hekurin.
Po, po atë hekër të cilën ne sot e përpunojmë, e përdorim për ndërtesa, e përdorim për ura, një gjë shumë e fortë, atë e ka përdor për herë të parë pra Davuti a.s. me Sulejman a.s. Pra dija është diçka shumë e madhe dhe shumë e rëndësishme për botën islame dhe për gjithë njerëzimin. Pra njerëzimi duhet t'i qaset sa ma shumë arsimit. Muslimanet duhet t'i qasen sa ma shumë dijes. Jo vetëm dijes islame, sigurisht dijes islame, por edhe dijeve të tjera shkencore. Sepse ato shkojnë paralel. Sepse ato paralelisht përmend edhe në Kur'an. Ata e gjejmë në Kur'an, gjejmë mjekësinë, gjejmë matematikën, gjejmë historinë, gjejmë letërsinë, gjejmë çdo dije të cilën neve sot e posedojmë. Pra gjejmë në Kur'an. Siç e thashë e pak më parë, profetin Davud alayhis salam dhe Sulejmanin alayhis salam. Një herë kanë pyet për ta mbyll, një herë kanë pyet profetin Musa alayhis salam. O dërguari i Allahut, cila është njeriu më i ditur në tokë? Cila është njeriu më i ditur në tokë? Musa alayhis salam i dha përgjigje, un jam njeriu më i ditur në tokë. Duke argumentu se un flas me Allahun drejt për drejt. Dhe fakt ashtu ishte. Profeti Musa alayhis salam fliste me Allahun xhaleshanuhu siç e dim drejt për drejt. Në këtë moment, Allahu Gjeleshanuhu, me një urdhres të shpejt, zbret tek Musaj a.s. Gjebrailin, ku i thot, jo, Musa, nuk je njëri u maj ditë në tuk. Njëri u maj ditë në tuk është dikush tjetër. Aja është Hidri. E Musaj a.s. u shoku, se ka njëri tjetër maj dishëm saj. Edha ishtë Hidri, dhe në fakt, Musaj a.s. vendosi, si që u dhe uzu, që të takoj Hidrin në venin ku bashkohen dy tetat. Pra, dy deket e Nilit, aty është taku Musaj a.s. Atë gjare ju e dini edhe në Koran, se si Hidri i mësoj disa gjera Musaj a.s. të cilat Musaj a.s. nuk e dinte. Që të thot me këte, njëriu dhe muslimani asë njëherë nuk mund të thot se unë jam i dishëm, sepse njëriu dhe muslimani gjatë gjithë jetës është në mësim. Gjatë gjithë jetët ai duhet të mësoj. Gjatë gjithë jetët ai duhet të shtoj ditunin. Ai duhet të jetë i arsimum me qëllimin që t'i afrohet Allahu xhaleshanuhu në ibadet, në njohjen e tij dhe në përmirësimin e kushteve të jetës përgjithshme, familjare, shoqërore.